Dy shtyllat të tensionit të lartë 110 kV janë rrëzuar në hyrje të Laçit, në një ngjarje që dyshohet se është e qëllimshme. Për pasoj, disa zona të kurbinit kanë ngelur pa energji elektrike dhe përjedhoi edhe pa furnizime ujë të pishëm. Nga pamjet duken vidat që janë hequr, të cilat mbanin të lidhur strukturën e hekurt, duke sjellë dhe rrëzimin e saj. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e së martës, ndërsa ekspertë të policisë dhe prokurorisë kanë nisur hetimin për të verifikuar rastin, që mund të klasifikohet edhe si akt terrorist. Sipas burimeve, deri më tani një person është shoqëruar nga policia dhe po merret në pyetje si i dyshuar për rrëzimin e shtyllave të tensionit të lartë. Si fikën drita, s'ka ujë, dihet. Shumë se dihet gjithë këtë herë me këtu në laq me urzu këtë shtylla. Se ka, se kanë dy vjetë janë bashkë të shtylla. Se di nga era ishte stuhije pa pame, kputën dritat, teli dritave të shtëpis, vetëm kur një gjumë një shpërthim të madhe këne në stacioni, kishte ra shtylla e madhe, s'ka arda s'kërkosh, nuk dim gja. Prej mëngjesit të së mërkurës në teren kanë mbërritur punojësit e operatorit të sistemit të transmetimit, të cilët kanë nisur ndërhyrjen për vënjen në funksion të linjës të tensionit të lartë dhe rikthimin e energjisë elektrike. Punë e cila pritet të zgjas disa ditë, ndërkohë disa zona të tjera në Lezh u përballën me mungesë energjisë elektrike për shkak të këputjes së telave përcjellës një natë më parë.